Përveç në gjuhë të uaja dhe në gjuhë shqipe, Kosovës i është kërkuar që ti dëgjë në komandimet e shëbaz dhe bëhes në proces në dialogut me Serbin. Në mënyrë vlazërore, institucionet e Shqipëris një zëri kanë kërkuar lidershipit Kosovës që dhe e dorë nga qasit që dërgojnë në përplasim ma leada strategjik për nëndimor. Kështu shkrua nacionale. Presidenti dhe Kryministri Shqipëris kanë lërësuar se Kosova ka nevoj për mi të mbështetje. Presidenti Shqipëris Bajram Beka ka thënë se për Kosovën është më nevojshme që dhjetë bashkëpunues ma leatët, Në një intervjist për Amerikën, Begaj ka thënë se Kosova nuk ka nevoj për vetë izolim. Ne nuk kemi nevoj për vetë izolim, ne kemi nevoj për miqë për mbështetje, kështu që duhet pa tjetër që është dora komandimi dhe nga latë i unë strategjik, duhet të dygjohat. Duhet të dygjohat më së tepërmi nga politikanët e Kosovës, ata të cilët janë vendimarsit për të gjë. Do të kshiloja që të gjithë politikanët e Kosovës, të gjithë shqiptarët, duhet të kuptojnë që ne kemi vetëm një busull, ajo busull duhet të na orientoj drejtë rëgutimit Euro-Atlantik, ka thonë begaj. Shefi i shtabit Shqiptari ka dhënë mbështetje dialogut mes Kosovës dhe Serbisë i cili është lësuar nga BE-ja dhe SHBA-ja. Për të ardhur në situatën e tanishme, Shqipëria dhe unë në fjalën time dieno që bëm fuqishëm dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, dialog i cili është lësuar nga Bashkimi Evropian dhe i mbështetur fuqimisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë partneri dhe alati ynë strategjik, ka thënë Bega i ndër të tjera, sipas të mbështetja e Kosovës është domosdoshmëri. Të njëti mesaj ka bërësjel dhe Kryeministri Shqipëri Sedi Rama. Në një intervjis për Real Story në ABC News, a i ka kritikuar Kryeministri e Kosovës Albin Kurti për sjelën e tirë në raport me ndërkomtarët. A i ka vlerësuar se Kurtit për i mungojnë qartësia strategjike dhe se politika drishkur Prishtinës reprishtinës për endimon Beogradin. Te, Kryeministri Shqiptar ka thënë se kritika dhe akuzat e Kurtit në Lajqakut të lëm pa tekst dhe domtojnë Kosovën. Dorko analisti politik mentor Nazarko ka komentuar këshillat e liderve institucional të Shqipërisë për leadershipin kosovar. A i ka thënë sa to janë këshilla vlazërore të cilat duhet të dëgjohen. Si basti qeveria Kurti nuk duhet presë reagim nga presidenti Amerikan Joe Biden për të ndryshuar që ndrimi në dialog me Serbin. Kjo është dëshmi e radhës, shpresoj që të mos jetë fundi si e fundit si dëshmi angazhimi e Shqipëris që Kosovës t'i vinë mesajet që përëndimi prej shumë kosh, po ja jep në gjudu tira të bëjes, por po ja jep edhe në Shqip. Ja ka dhënë për mes kreministit Rama dhe presidentit Begaj, ka thëna zarkon e misioni special të klan Kosova. A ka të se Shqipëria po ja je jep të kshila sepse janë kërkuar nga alatët. Në qovë se bega i sot ka vendosur që të flasë publikisht, kjo është për shkak se a. situata e shumë urgjente, b. sepse e kanë kërkuar miqtë përëndimor dhe kur të gjithë kryrët e institucionove të Shqipëris flasin me një zë publikisht, me një zë me përëndimin, atër kjo është një situata alarmi jo vetëm për qeverin e Kosovës, por për të gjithë opinion bërsit, gjithë vendimarsit, të gjithë krave, qofshin edhe të opozitës që si situata duhet të ndryshoj rënjësisht ka shtuar si e i. Nuk beso që kemi arritu në angazhimi presidencial, por për vendet tona të vogla që ofë Shqipëria apo Kosova dhe angazhimi e skobarit me afton, nuk duhet të jemi ka i gjrandoman që të presim të nga drejtojt Biden që të ndryshojmë qëndrimin, ka thë Nazarko.